Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio e Infomagazinës. Unë jam Kushtrim Sadiko, do t'jem bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim. Këto do t'jenë zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Vazhdojnë edhe sot kërkimet në dy anët e kufirit për gjetjen e trupave të dy policëve të zhdukur të cilët ranë në lumin Lepenc. Infomagazin transmeton sot drejt për drejt nga vendi ku po zhvillohen kërkimet. Gjykata kushtetuese vlerëson se ratifikimi i marrëveshjes për kufirin shtetëror mes Kosovës dhe Malit zi është në pajtueshmëri me kushtetutën, nga ana tjetër vetëvendosja thotë se kushtetuesja u dëshmua jo profesionale. Kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë se Kosova kur nuk do të njeh pavarësinë e Katalonisë, por sipas tij Spanja duhet pranojë Kosovën si vend në BE dhe se duhet diskutohet për bashkëpunimin mes dy vendeve. Zona zotëri, ky është një edicion special i Infomagazinës bazuar në zhvillimin që ndodhi të premten mbrëma ku sipas asaj çfarë është raportuar vazhdimisht nga ekipet e Klan Kosovës në terren, dy policë kanë rënë në lumin Lepenc bashkë me veturën e tyre ndërmjet Kaçanikut dhe Hanit të Elezit, dhe që nga e premtja nuk ka ende trupat e tyre nuk janë gjetur nga institucionet relevante të Republikës së Kosovës, por edhe nga banorët dhe nga qytetarët cilët janë angazhuar shumë në gjetjen e tyre. Do të tentojmë që nëpërmjet ekipeve në terren t'ju sjellim të reja të fundit nëpërmjet pamjeve të drejtë për drejta, por do komunikojmë edhe me Maqedoninë për të marrë edhe konfirmimin e tyre dhe qëndrimet lidhur me një kërkim të mundshëm në territorin e shtetit fqin. Pa humbur kohë, menjëherë lidhem drejt për drejt me Dibrani Strefin, gazetaren e Klan Kosovës, i cili është në afërsi të vendit ku po zhvillohen kërkimet. Ai ka përcjellur gjatë gjithë ditës sot kërkimet që janë zhvilluar ndërmjet Hanit të Elezit dhe Kaçanikut. Dibran, çfarë po ndodh ndërmjet Kaçanikut dhe Hanit të Elezit, cili është pozicioni ku je ti dhe cilat janë të rejat për opinionin publik kosovar? Përshëndetje Kushtrim edhe për ju në studio dhe për shikuesit e Klan Kosovës, që përmendet edhe ju dhe operatori Arben Restelica, që nga mëngjesi që nga ora 8:30 jemi në këtë vijë në relacionin Hani Elezit Kaçanik. Për momentin ne gjendemi pranë kufirit Kosovë Maqedoni, ku është edhe duke u zhvilluar kërkimi për dy policë të zhdukur, të cilët janë zhdukur që nga shtuna. Pamjet që po shihni prapa janë njësitet speciale të policisë së Kosovës, të cilët po asistojnë edhe njësitet speciale të zhytjes forcës së sigurisë së Kosovës, të cilët tek ajo urë kanë kërkuar për disa minuta pasi që komuna i kishte vendosur disa rrjeta për të ngadalësuar rrjedhën e ujit dhe penguar lëvizjen e trupave tutje. Aty deri me tani nuk është gjendur asgjë, mirë po vazhdojnë që të punojnë njësitet e policisë dhe FSK-s, janë në advent të ngjarjes dhe janë duke tentuar që të punojnë përsëri. Kanë edhe disa materiale që të largojnë nga ajo pozitë, ndërkohë që ne këtu jemi edhe me kryetarin e komunës së Hanit të Elezit, që gjatë gjithë ditës ka qëndruar afër zhvillimeve në këtë rajon, dhe ne do të zhvillojmë një intervistë të shkurtër me të. Zoti Rufkisuma, faleminderit shumë që gjetet kohën dashme ne. Po e shohim jeni që nga mëngjesi këtu dhe jeni angazhuar që nga dita e shtuna. Mund të na tregoni se çfarë ka bërë komuna pasi që shumica e kërkimit po zhvillohet në komunën që ju udhëheqni? Po gjithë ajo që është mbarë nga ne që kemi pas mundësinë, kemi ofruar mundësitë tona. Do të thotë nga dita e parë dhe qytetarët e Hanit të Elezit, kryesisht rinia e Hanit të Elezit, janë angazhuar në drejtim të kërkim shpëtimit në lom. Kështu ka vazhduar edhe dita e djeshme gjatë tërë ditës, po ashtu edhe dita e sotme, ku ka marrë pjesë edhe rinia e Hanit të Elezit dhe zyrtar komunal. Tërë kjo aktivitet apo operacion është zhvilluar në mbështetje të forcave të FSK-s dhe policisë Kosovës, të cilët nga mëngjesi deri më tani kanë zhvilluar aktivitetet të kërkim shpëtimit, po megjithatë deri më tani nuk ka diçka konkrete. Zotni Suma, ne kemi qëndruar që nga mëngjesi këtu dhe kemi që zyrtarët komunal, por edhe rinia e qytetit e Hanit të Elezit është angazhuar bile dhe para institucioneve. A kishte një organizim nga ana e komunës apo ishin të mobilizuar ad hoc, themi, qytetarët? Zakonisht kur kemi kësaj situata, rinia organizohet vetvetijo, po ne edhe ditën e parë dhe ditën e ditë, po edhe sot kemi bërë dhe ftesë publike përmes faqes
zyrtarët internetit, për banorët e Honteleze, por edhe për banorët e fshatrave shqiptare që janë në territorin e Maqedonisë. Kështu që këtij operacion në territorin e Maqedonisë pos forcave speciale të policisë Maqedonisë janë angazhuar edhe rinjia shqiptare asaj pjese. Zoti Suma, ju më treguat më herët në mëngjes, keni mbajtur vetëm një mbledhje të mëngjesit dhe që nga ajo kohë jeni në terren. Kanë qenë të lirë zyrtarët komunal sot që të dalin të punojnë në kërkim të dy policëve të zhdukur që nga shtuna? Po, gjithë ata zyrtarët të cilët kanë pas mundësi, sidomos gjeneral të Sarej, kanë qenë në aktivitet në terren, të cilët janë munduar që sadopak të japin kontributin e vet në këtë drejtim. Unë personalisht isha edhe në territorin e Maqedonisë kur u bë kërkim shpëtimi nga policia speciale apo zhytësit e njësisë speciale të policisë. Kem qëndruar aty derisa ka përfunduar operacioni, ndërsa gjithashtu gjatë ditës kem qenë edhe tonë përcjellje të njësive të FSK të cilët vazhdimisht pa ndërprer nga mëngjesi edhe më tutje po vazhdojnë me kërkim shpëtim. Zoti Suma, ju jeni edhe më afër, mbasi për shkak të pozicionit më afër edhe procesit që po zhvillohet në lidhje me këto. Kemi pa më herët ka qenë edhe kryeprokurori i Ferizajt, kanë qenë edhe zyrtarët policor. A keni njohuri, a u është thënë ndonjë gjë, se a ka ndonjë pjesë dyshimi apo ndonjë drejtim të hetimeve rreth këtij rasti deri më tani? Diçka konkrete nuk ka, nëse eventualisht organet e sigurisë ato me siguri zhvillojnë hetime, diçka më shumë sa ne që dim, nuk ka diçka konkrete, edhe prokuroria edhe policia ato i zhvillojnë hetimet, mundohen që përcaktojnë formën se si ka ra automjeti deri aty, po diçka tjetër nuk ka. Zoti Suma, më herët pa me një kërkesë që kishit nga FSK-ja që zyrtarët e FSK-s që t'ju ndihmoni në lidhje me disa pajisje që po u duhen për këto. Jeni në gjendje që t'u asiguroni ato pajisje zyrtarëve të forcës sigurisë? Por deri më tani nga ne apo nga zyrtarët tanë është kërkuar edhe një mjet i rënd inxhinierik apo themi eskator për largimin e disa rrjetave për siguri që janë vendosur nga dita e parë. Tani u larguan ato rrjeta. Kemi ftuar edhe kompaninë publike pastërtie e cila ka një mjet inxhinierik, një traktor e cila mund të përdoret për largimin e veturina apo dhejut po ka nevojë. Gjithashtu çka do të kërkohet prej nesh, tamashëm nëse do të kërkohet, po besoj që ka nevojë të vendosën edhe rrjeta treja të armaturës, që do të ndodh. Gana jo, do të thonë gjithçka që mbaret prej nesh, por edhe qytetarët kanë shprehur gatishmëri që të ofrojnë gjithë ato mundësitë e veta për të arritur deri te gjetja eventualisht e trupa këtyre policëve. Zoti Suma, të falenderoj shumë për kohën që gjetën dash me neve edhe gjatë gjithë ditës edhe për ndihmën që na ke ofruar. Faleminderit për ju që po mundoni që vazhdimisht të mbani shikuesit e televizionit tuaj me informata të reja. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kushtrim, kjo ishte intervista me kryetarin e komunës Hanit e Lezit, zotin Rufki Suma, ndërkohë që ne do të sjellim disa informacione tani, nëse Arbeni më përcjell edhe me pamjen, kjo është lumi i Lepenc ku merr rrjedhën në drejtim të shtetit Maqedon. Ne kemi qëndruar që nga mëngjesi në këtë zonë dhe në një pjesë dikon afërsisht 500 metra nga këtu ka pasur kontrolle dhe nga ana e njësive speciale të zhytjes së Republikës së Maqedonisë. Ne kemi qëndruar konkretisht në vendin ku ka pasur kërkimin nga ana e kësaj njësie. Ka qenë një vend afërsisht 500 metra nga këtu ku ka qenë një shelgje, një tru shelgje i rënë në lum dhe pothuajse e kishte bllokuar të gjithë rrjedhën e lumit dhe dyshohej se aty mund të ketë trupa, mund të jenë dy trupat e dy policëve të zhdukur. Ne kemi qëndruar gjatë gjithë kohës sa është zhvilluar ai operacion në atë zonë dhe pas kërkimeve që i ka bërë njësia speciale e zhytjes së Republikës së Maqedonisë nuk ka rezultuar me ndonjë trup të gjetur, konkretisht të dy policëve të cilët janë zhdukur që nga e shtuna mbrëma. Ndërkohë, po në të njëjtën zonë, në këtë lum, kanë kontrolluar dhe kanë hetuar, të themi, kontrolluar vendin e ngjarjes, si dhe lumin edhe banorët e Hanit e Lezit. Ne i kemi përcjellur gjatë gjithë kohës dhe kanë qenë vetë ata papajisje të duara, papajisje adekuate të cilët i kanë
kryer disa manovrimet themi në këtë lumë në kërkim të dy trupave që dyshohet se janë zhdukur që nga e shtuna. Ndërkohë në pjesën sipër pak para disa çastesh këtu përfundoi edhe themi kërkim shpëtimi, njësitë e kërkim shpëtimi të FSK-s përfunduan punën në këtë zonë të asistuar edhe nga policia e Kosovës. Momentalisht ata janë tek ajo urë lart që po shihet që është ndërtuar nga një kompani private dhe aty komuna kishte vendosur disa rjeta në mënyrë që në natën e incidentit kur kishte ndodhur aksidenti, atë natë kishte vendosur disa rjeta që në rast se dalin trupat e dy policëve të zhdukur të ndalen në atë rjet janë larguar, ka pasur shumë veturina në atë pjesë aty, ndërkohë që ata po vazhdojnë edhe me disa punime. Para ditës, para kësaj kohe, njësitë e kërkim shpëtimit të forcës së sigurisë së Kosovës kanë kontrolluar të gjithë zonën që nga këtu e deri tek vendi i aksidentit ku kishte ndodhur, ku kishte rënë vetura e dy policëve, kanë kërkuar pothuajse çdo plëmb në këmbë kanë ardhur nga ajo zonë që nga këtu ka afërsisht 6 kilometra, ndërkohë që njësitët e FSK-s i ka vizituar edhe komandanti i FSK-s generali Rahman Rama. Ne kemi zhvilluar një bisedë të shkurtër me të dhe ai ka thënë se njësitët e FSK-s janë të gatshme që të vazhdojnë kërkim shpëtimin, e ka cilësuar si një operacion tejet kompleks, operacionin e kërkim shpëtimit për këta dy policë, këta dy zyrtarë të shtetit që janë zhdukur që nga shtuna, kjo për shkak të terenit tejet të papërshtatshëm që është në këtë zonë dhe po ashtu rrjedhës furishme të lumit Lepens. Mirë po ai ka thënë pra generali komandanti i FSK-s Rahman Rama ka thënë se po që nevoja ata do të fillojnë edhe një kërkim të ri cep me cep nga kjo zonë këtu ku jemi deri tek zona ku kishte rënë vetura e dy policëve. Kushtrim këto janë ato informata që ne mund të ofrojmë për momentin nga hani i Elizit. Dibrand, faleminderit shumë për raportimin e detajuar dhe intervistën që zhvillove me kryetarin e komunës së Hanit të Elezit, zotin Ruf Kisuma. Ishim bashkë me gazetarin Dybrani Strefi, i cili nga afër po i përcjell kërkimet e ekipeve kosovare, qoftë forcës sigurisë së Kosovës dhe siç bëri me dje në pozicionin ku ai gjendej, gjithçka ka përfunduar, megjithatë jo në pozicione tjera. Do tentojmë t'ju mbajmë të informuar zonja o zotëri lidhur me rastin që ka shqetësuar opinionin publik kosovar, pra dy policët që janë aksidentuar, që ka rënë në lumin Lepens dhe trupat e cilëve ende nuk janë gjetur dhe nuk dihet ende në detaje se a janë gjallë ose janë të vdekur. Në studion e Infomagazines jam me zonjën Valbona Kamberi, kryetare e sindikatës e policisë së Kosovës. Zonja Kamberi, mirë se erdhe në studion e Infomagazines. Mirë se u gjej. Ju keni reaguar lidhur me këtë zhvillim që kanë ngjarë të shtunën dhe keni shfaqur shqetësimin tuaj. Si e morët fillimisht lajmin për dy policët? Kushtrim, kjo është një dhimbje e madhe, jo vetëm për familjarë që tani më nuk kanë asnjë informacion detaj mbi gjetjen e trupave të pajet të dy pjesëtarëve tonë të policisë, po është edhe një dhimbje shumë e madhe edhe për policinë e Kosovës, për të gjithë ata kolegë dhe kolege që jemi në mes, që akoma nuk kemi asnjë informacion të detajshëm në lidhje me rastin që ka ndodhur të shtunën mbrapa. Është shumë e dhimbshme edhe për opinionin, kur një polici demokratike e cila përfundon dhe kryen një mision shumë fisnik duke mbrojtur rendin dhe qetësinë publike për qytetarët e Kosovës, të paktën të ketë një kujdes apo përkujdes më të madh institucional. Çfarë do thotë kjo, zonja Kamberi? Kjo do të thotë sepse akoma në policinë e Kosovës nuk janë ende kushtet elementare për të qenë një shërbim profesional. Pse po e them këtë? Po e them këtë sepse akoma edhe pas 18 vitesh përvoj pune që nga themelimi i policisë e Kosovës, policia e Kosovës nuk e gëzon të drejtën elementare të sigurimit shëndetësor, që është një nevojë shumë jetike, dhe të sigurimit aksidental, siç është edhe rasti i fundit. Pra kjo do të thotë se po e quaj kështu hipotetikisht. Mund ta quani ashtu. Policët që humbin jetën në krye të detyrës nuk kujdeset askush për ta. Faktikisht në një farë mënyre është i vetmi institucion policia e Kosovës dhe disa shërbimet tonat, po dhe sindikata e cila
faktikisht merret me përkujdesjen edhe të familjarëve të policëve të cilët kanë rënë edhe në detyrë, po edhe në raste të tilla edhe të aksidentuar. Mirë po sidoqoftë, kjo nuk është një përkujdesje. Ne po kërkojmë përkujdesje institucionale, ju vetëm e dini që nga themelimi prioriteti sindikatës ka qenë sigurimi shëndetësor dhe sigurimi jetësor, mirë po edhe sot e 18 vite ne akoma nuk kemi marrë asnjë informat, edhe pse duhet të jetë kjo një çështje shumë prioritare edhe për qeverinë e Kosovës. Po, Zona Kamberi, si ka ndikuar kjo te kolegët tuaj policë? Si ka ndikuar ky zhvillim? Ky zhvillim i fundit, po ka pasur edhe zhvillime tjera, të cilat në rrethana të ndryshme kanë shqetësuar opinionin publik. Po, unë me vetë faktin kur e thash se tani kemi 17 policë të rënë në detyrë, pa i llogaritur edhe këta 2 kolegë të cilët akoma nuk i kemi gjetë, dhe uroj që sa më shpejt të gjendet dhe të zbutet dhimbja edhe për familjar, po edhe për ne gjithashtu që 18 vite do të thotë këta nuk e kanë pas të drejtën as elementare të gëzimit të ndonjë sigurimi aksidental. E vetmja shpresë për to familje të policëve të rënë në detyrë ka qenë ajo që ne si policia e Kosovës sigurojmë një pagë, ta quaj mesatare për këto familje të cilat e marrin si një lloj pensioni. Mirë po asnjë përkujdesi tjetër institucionale. Dhe kjo nuk duhet të jetë vetëm nga ana e policisë, po kjo duhet të jetë edhe nga ana e qeverisë, një përkujdesje e mjaftueshme dhe një ofrim të kushteve të punës më të mira, qoftë edhe të sigurimi shëndetësor, po edhe të nevojave tjera përkatëse, sepse në gjendje gatishmërie policia e Kosovës është 24 orë dhe atëherë të gjithë duhet të mendojmë sepse edhe ne kemi rrezik. Duket bizare kjo, njerëzit dhe profesionistët që përballen potencialisht më shumëti me rrezikun të mos kenë sigurime shëndetësore e sigurime jetësore. Policët mos kenë një gjë të tillë, për shumë kënd dukej e pabesueshme në një botë demokratike, Zona Kamberi. Është shumë e vërtetë, është policia e vetme në rajon, mos ta quaj, po ta quaj edhe në botë që nuk e gëzon këtë drejtë elementare dhe nuk e ka sigurimin shëndetësor dhe nuk e ka sigurim aksidental. Dhe kjo nuk duhet të diskutohet fare. Kjo le të jetë në ndërgjegjen e të gjitha qeverive që kanë qenë paraprakisht dhe nuk e ka realizuar kërkesën e vetme që për ne ka qenë shumë e nevojshme, jo vetëm për ne, po edhe për të gjithë punojësit e policisë së Kosovës. Në këtë rast nuk dua të ceki vetëm ata që janë me uniformë dhe po i quaj policia e Kosovës, mirë po ne kemi edhe një numër të konsiderueshëm të pjesëtarëve të tjerë të stafit civil, të cilët vazhdimisht janë në aksione me policinë e Kosovës si ndihmës të tyre në çfarëdo lloj operacioni. Dhe me kërkesa e fundit e cila ka qenë dhe është drejtuar qeverisë Kosovës është me datën 5 shkurt dhe akoma nuk e kemi marrë asnjë informacion detaj se çka po ndodh me kërkesën. Ne e dim se tani janë problemet sepse akoma nuk ka filluar, nuk është rregullu ligji për sigurimin shëndetësor. Mirë, po nga qeveria e Kosovës kemi kërkuar sigurim alternativ. Dhe ai sigurim alternativ nuk është i kushtueshëm për t'i dalë ballë problemeve shëndetësore, po edhe problemeve aksidentale për policinë e Kosovës. Do t'i kthehemi kësaj çështje më njëherë pas pak, për të kthyer edhe një herë tek ajo çfarë po ndodh në terren, zonja dhe zotëri. Do lidhemi me shkupin zyrtar me zotin Agim Nuhiu, zëvendës ministri i punëve të brendshme në Maqedoni, për të parë se cilat janë masat që janë ndërmarrë mbase nga pjesa e Maqedonisë, lidhur me rastin për cilin po besoj se kanë njohuri. Zotin Nuhiu, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, cilat janë masat që janë ndërmarrë në Maqedoni për sa i takon kërkimit të 2 policëve tani më të zhdukur që nga e shtuna? Edhe sot autoritetet e policisë së Maqedonisë, në koordinim me autoritetet e policisë së Kosovës, kemi vazhduar kërkimet për gjatë lumit në territorin e Maqedonisë dhe sot edhe njësia për detyra të posaçme e policisë ka bërë kërkimet deri në orët e pasdites dhe kemi bërë kërkime në vendet ku ne kemi dyshuar se eventualisht nëse kanë kaluar trupat e 2 kolegëve tanë kosovar në territorin e Maqedonisë, por nuk ka rezultuar me gjë konkrete. Ne jemi në koordinim me autoritetet e policisë së Kosovës, sepse ata udhëheqin dhe koordinojnë kërkimet, do të jemi të gatshëm që të përgjigjemi secilës kërkesë në drejtim të vazhdimit të kërkimeve për trupat e kolegëve kosovar. Zoti Nuhiu, ka patur më herët një komunikim nga kryetari i komunës së Hanit të Lezit, i cili flistes për shumë qytetarë që edhe nga pjesa e Maqedonisë janë angazhuar vullnetarisht për të kërkuar. Sa ka të vërteta në këto? Lutem na shpalosësh ndonjë detaj? Njëherë ne si polici jemi përgjigjur kërkesave dhe kemi vepruar institucionalisht. Ne posedojmë një njësi speciale e cila është me kapacitet të duhur profesional dhe kolegët tanë të njësive speciale janë zhytur në lumë, por ka pasur edhe qytetarë të tjerë të cilët vullnetarisht janë bashkangjitur kërkimeve.
Pra vazhdimisht jeni në komunikim e sipër me kolegët nga Kosova për t'ju dalë në ndihmë në ndonjë rast eventual, apo jo? Ne jemi gjithnjë në komunikim, thashë përsëris edhe një herë që autoritetet e Kosovës ata udhëheqin dhe koordinojnë me aktivitetin. Ne jemi të gatshëm të përgjigjemi të gjitha kërkesave që ata do t'i parashtrojnë për kërkimet në vijim. Zotin Uhiu, faleminderit shumë që ishe me neve në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe nga ju. Ishim bashkë me zotin Agim Uhiu, zëvendës ministri i punëve të brendshme të Maqedonisë edhe institucionet e shtetit fqin të interesuar dhe të angazhuar lidhur me kërkimin e 2 policëve të zhdukur që nga e shtuna pra ndërmjet Hanit, Elezit dhe Kaçanikut, një zhvillim që ka tronditur opinionin publik kosovar, duke ditur që për kaq kohë megjithatë trupat e 2 pjesëtarëve të policisë së Kosovës nuk janë gjetur ende. Zonja Zotri, më herët ishim në lidhjen e drejtë për drejtë me gazetarin Dibrani Strevi, i cili na solli detajet hollësishme nga vendi i kërkimit në pozicionin ku ai ishte, pra në afërsitë Hanit, Elezit kishin përfunduar kërkimet në atë vend derisa ato po gjajnë edhe në për vende tjera. Do të tentojmë që ta bëjmë edhe një lidhje tjetër të drejtë për drejtë pas pak, ndërkohë në studion e Infomagazinës jam ende me zonjën Valbona Kamberi, kryetare e sindikatës së policisë së Kosovës. Zonja Kamberi, kur i kthehemi këtij zhvillimi dhe trishtimit të opinionit publik, keni komunikuar si sindikat me familjarët e 2 policëve të zhdukur? Jo, unë nuk kam komuniku me familjarët, mirë po informatat, kam qenë informu me të kohën gjatë aksionit, gjatë zhvillimeve që po ndodhin atje, me epror tonë të cilët janë në vendin e ngjarjes edhe me kolegë tonë të cilët janë në vendin e ngjarjes, përndryshe edhe ekipin nga ana sindikatës ka qenë gjatë gjithë kohës atje dhe kanë pritur të marrin ndonjë informacion, mirë po megjithatë aksioni akoma po vazhdon, sigurisht që edhe hetimet së shpejti do të rezultojnë ndoshta edhe me gjetjen e trupave të pajet. Është e dhimbshme kjo. Unë dje ku marr një informim nëpërmes rrjetit social që të shpërndahet, domethënë edhe angazhimi i qytetarëve dhe i bashkëfshatarëve që janë përreth aty me rastin e kërkimit të trupave të pajet, të 2 pjesëtarëve tonë të policisë, të cilët akoma edhe nuk kemi asnjë informacion. Në të kundërtën, unë nesër mbas dite do të organizoj ndoshta me 2 kolegët e mi që të paktën të bëjmë një vizitë familjarëve edhe ta shprehim edhe ne shqetësimin tonë dhe dhimbjen tonë bashkërisht me ta. Është e dhimbshme jo vetëm për familjarë, siç është edhe më herët, edhe për ne si polici, mirë po edhe për mbar qytetarët e Kosovës, të cilët të paktën e kuptojnë punën e policisë si një mision fisnik dhe një mision të cilën policia jonë gjatë aksioneve jep edhe jetën e tyre për mbrojtjen e qytetarit. Absolutisht po, dhe duhet të jemi natyrisht kujdesshëm edhe në raportim me sipër për arsye se trupat ende nuk janë gjetur. Dhe gjatë kësaj periudhe kohore kemi raportuar edhe për atë se çfarë është gjetur në terren. Ka patur shenja gjaku, të cilat janë regjistruar nga kamerat të Klan Kosovës në këtë pozicion që po shohim në transmetim të drejtë për drejtë derisa vetura ishte shtypur fare në afërsi dhe në afërsi të këtij vendi, pra në lumin Lepen. Çfarë po flitet në policinë e Kosovës, zonja Kamberi, për arsye se gjithçka po spekulohet gjatë kësaj periudhe kohore për shumë çfarë ka mundur të ndodhë. E dim se në lokacionin ku ka ngjarë ky aksident, rruga është e bllokuar, pra jo 2 korsit janë të lejuara të futen, ndërkohë që policët janë nga afërsia e zonës, pra nëse i referohen vendbanime të tyre, apo flitet për kolegët, po e quaj kështu, çfarë po flasin për atë se çfarë ka mundur të ndodhë në një situatë të tillë? Nuk do të doja tani të merrem edhe me informatat e qytetarëve të cilat edhe po postojnë në rrjetet sociale informacione të ndryshme. Jam shumë e sigurt dhe besoj tek institucioni policor që ata që nga fillimi domethënë kanë marrë rastin në dorë, janë duke u hetuar të gjitha detajet, të gjitha dëshmitë që po gjenden aty, natyrisht me një bashkëpunim edhe me zyret përkatëse edhe me prokurorinë, gjë që nëse unë e flas për hetime, nuk jam në vendin e ngjarjes për detale, mirë po megjithatë mendoj që policia së bashku me të gjitha organet e njësive që janë atje për gjetjen e trupave të pajet të pjesëtarëve të policisë të Kosovës maksimalisht po angazhohen që të marrin sa më shumë informata dhe dëshmi në mënyrë që hetimet të jenë konkrete mbi rrjedhët e rastit se si ka ndodhur. Natyrisht që ka informacione të ndryshme edhe nga qytetarët, po edhe nga opinioni medial, mirë po megjithatë unë
besoj në raportin e policisë dhe besoj që policia së shpejti do të del me një raport për të informuar qytetarët mbi rrjedhat dhe aksidenti se siç ka ndodhur. Kur flasim për idenë e hetimeve, natyrisht dikush tjetër po e bën një zhvillim të tillë, por aty në afërsi janë punëtorët, edhe është një ndërmarrje shumë e madhe, që është Bektelenga duke ndërtuar autostradën, po besoj ka kamera në kushte normale në ditë sodit për të regjistruar informacione të tilla mbase do të mund të zbardhin shumë shka në atë çfarë edhe një herë po e them, policia e Kosovës është një polici shumë profesionale, tani më që 18 vite punë, edhe raportet ndërkombëtare tregojnë mbi sinqeritetin dhe besueshmërinë e tyre. Prandaj jam shumë e sigurt që kolegët tonë do t'i mbledhin të gjitha dëshmitë, qofshin edhe ato nga kamerat që mund t'i kemë për afërsi të vendit të ngjarjes, mirë po edhe të gjitha ato ndoshta dëshmitë që mund t'jenë rrethana, ndoshta edhe të paqarta se si ka ndodhur aksidenti, mirë po akoma tani është herë të bisedohet, meqense se trupat e pajet nuk janë gjetur. Në momentin që ata gjenden, atëherë do të ishte shumë ma lehtë qoftë edhe nga ana e autopsisë që do të bëhen, edhe nga ana e ekspertëve të cilët janë të zgjedhjes së hetimeve mbi rastin, besoj që do të del ajo e vërtetë se si ka ndodhur deri te rasti. Unë shoh një angazhim maksimal të forcave të sigurisë që po e mbështesin policinë e Kosovës në këto rrethana, qytetarët e Kosovës që duhet t'i falenderoj rrethin posaçërisht ku edhe ka ndodhur rasti, e shoh një dhimbjet e ta, një përkushtim shumë të madh që ata po mundohen bashkërisht me policinë të kryejnë punë sa më shumë që është e mundur për gjetjen e trupave të pajet të dy pjesëtarëve dhe jam shumë e sigurt që ndoshta së shpejti drejtoria e përgjithshme e policisë do të del me një komunikat për të informuar opinionin e gjerë mbi rrjedhat e rastit dhe hetimeve në vazhdimsi. Gjithnjë është folur zona Kamberi për një aksident apo jo? Po. Kësaj është diskutuar në diskutimet e sipër të policëve, por edhe opinioni publik, edhe raportimet mediatike. Gjithnjë është folur se një rast i tillë është aksident, të paktën nga njohuritë fillestare që edhe ne po e quajmë aksident, meqense tani nuk kemi ndonjë dëshmi se mund të ketë ndodhur me ndonjë makinë tjetër, sepse nuk është dhënë opinion se ka mund të përplaset me ndonjë makinë tjetër. Tani këtu me siguri që grupi hetimor do t'i merr të gjitha rrethanat edhe nga drejtueshmëria e vendit të ngjarjes se si ka ndodhur edhe nga infrastruktura e vendit dhe pozicioni se ku ka mund të më qenë dhe sa ka mund të më qenë. Tani vetëm e dim se makina është gjetë dhe në çfarë gjendje është, ju vetëm e keni pas në transmetim. Sigurisht që për të bërë një hetim të tillë të makinës kërkohet kohë, sepse nuk është një diçka që duhet automatikisht të dalë me një raport. Ata janë ekspertë tonë që do ta bëjnë, domethënë, mas pari hetimin ndaj makinës edhe pastaj edhe dimensionet e hetimeve se si ka mund të vjen deri te aksidenti. Është një kohë e papërshtatshme sepse ka ndodhur gjatë munorëve të mbrëmjes dhe natyrisht ndriçueshmëria në vendin për shembull ku ka ndodhur ka mund të më qenë shumë e paktë, edhe në momentin për shembull të pozicionit ku aty në pjesën e rrugës ka qenë një rrugë e cila gjithmonë ka pas probleme, ju e dini aty që ka pas probleme dhe tani është e përgjysmuar. Dhe është e përgjysmuar, mirë po megjithatë mendoj që ekipi i cili ka dalë në vendin e ngjarjes tani vetëm i ka mbledh informatat rreth pozicioneve se si ka mund të më qenë dhe së shpejti me siguri që do të del me një raport informativ. Ja dhe po shifet edhe në ekran, do me thonë makina se çfarë gjendje është, për dalë deri te hetimet konkrete, atëherë sigurisht që kjo makinë duhet të përpunohet në mënyra të ndryshme deri në verifikimin e rastit se si ka ndodhur. Mirë, është shumë të frytshme këto informacione, zonja Kamberi, por gjithçka po ndodh 2 ose 3 ditë para 1 majit, para ditës kur janë paralajmëruar protesta, edhe nga sindikata juaj, e cila duhet të bashkangjitet BSPK-s në një ndërmarrje të një kronikë që do ta ndjekim pak momente më vonë. Me që jeni në studio në Info Magazinës do dua t'ju pyes, në fakt, a është shqetësimi i sigurime shëndetësore dhe sigurime jetësore që do të adresohet në protestën e nesërme? Në fakt, 1 majin të gjithë e konsiderojmë si dita e punëtorëve dhe natyrisht edhe në çdo vend të botës 1 maj festohet me protesta, edhe këtë vit ne si Bashkimi i Sindikatave, në këtë rast po flas sepse jemi nën ombrellën e Bashkimit të Sindikatave, kemi organizuar protest për 1 maj, natyrisht që kemi ftuar të gjithë edhe shoqërinë civile, edhe organizata të ndryshme jo qeveritare, edhe të gjitha sindikatat që janë pjesë e Konfederatës, të gjithë kemi probleme të përbashkëta, mirë po se cila sindikat do të paraqet shqetësimin mbi problemet që i ka. Cilat janë tuajat në këtë rast? Në këtë rast, unë po flas pikërisht për sindikatën e policisë, ne kemi nisur ligjë të cilat janë të pazbatueshme. Është ligji për pensionin,
e policisë, penzion të parakohshëm të policisë, i cili akoma edhe nuk e ka ndërmend të kalon në qeverinë e Kosovës, për arsye se kanë justifikime se është i kushtueshëm. Unë e di se është i kushtueshëm ai ligj, mirë, po duhet të mendon të paktën Ministria e Financave, sepse ne kemi tani një numër të konsiderueshëm të pjesëtarëve të policisë të cilët kanë bërë bukur mosh. Dhe ne nuk kemi në gjendje që ata pjesëtarë të policisë t'i angazhojmë në operacione të ndryshme. Prandaj do të dojmë që ai ligj të kalon sa më shpejt, pavarësisht që është i kushtueshëm, dhe aty ne punojësve tonë që ne i kemi aty dhe kanë bërë bukur mosh të dalin me një penzion të dinjitetshëm dhe t'ju ofrohet mundësia punojësve të ri, të cilët vetëm i kemi hap konkursin për polici, që të kenë një të ardhme më të ndryshme dhe një polici e cila duhet të rinohet. Në të kundërtën është edhe ligji i punës, i cili akoma nuk po respektohet pjesërisht, është kontrata kolektive e cila akoma nuk po respektohet në për disa institucione. Gjithashtu e kemi edhe ligjin për nivelizimin e pagave, i cili është në shqyrtime sipër, ne kemi dhënë komentet tona, mirë po akoma ato komentet tona të cilat ne i kemi plasur në ligj për nivelizimin e pagave nuk janë marrë parasysh. Është edhe ligji për sigurime shëndetësore, të cilën ne po e kërkojmë vazhdimisht, edhe është një gjë shumë jetike dhe janë shumë gjëra të tjera të cilat paraprakisht Guxha shumë kërkesa. Mendoni se do ju marrin parasysh ose do ndikoj protesta e nesërme që qeveria të veprojë në një situatë të tillë? Jo, protestat e nesërme do të kenë vetëm një paralajmërim, përndryshe të gjitha sindikatat tani më janë mbushur me premtime, dhe aty në premtimeve si duket edhe ju ka ardhur fundi edhe i dialogut, që të zhvillohet dialog. Ne kemi qenë sindikata e vetme që gjithmonë kemi dashur që dialogu të jetë prioritet, sepse kemi llogaritë që me dialog mund të zgjidhen problemet. Mirë, po siç duket me dialog shkon shumë vite dhe asgjë nuk u zgjedh. Mirë, kur policia nuk lejohet të bëj grevë, kur policia nuk lejohet të paktën sipas ligjit, nëse nuk gaboj për një gjë të tillë, cilat do jenë masat? Cilat do jenë masat? Shumë e vërtet, në ligjin e policisë neve nuk na lejohet të kemi të drejtë për grevë, mirë, po në ligjin e policisë neve na lejohet të kemi protestë. Dhe prandaj nëse ne organizojmë protestë për mirëqenie të policisë, atëherë sigurisht që do duhet kohë për ta organizuar protestë dhe nuk do doja të kem protestë sidomos në institucionin e policisë të Kosovës. Çfarë do ndodhte? Aty tani nuk mund të them se çfarë do ndodh, mirë, po duhet dini se kur bëhet një protestë në kuadër të një federate sindikale, atëherë sigurisht që kërkohet përgatitje. Mirë, po në momentin që merret vendim për dalë në protestë, aty më nuk ka kthim pras. Ju e dini se ne jemi ballafaqur me një protestë të tillë në vitin 2009, që ka qenë shumë ndoshta ta quaj shumë trazuese në kuptimin e asaj, sepse e gjithë opinioni, e gjithë mediumi, qoftë edhe ndërkombëtar, kanë qenë prezent ne kur kemi llogarit në protestën e vitit 2009. Nuk do doja të përsëritet ajo, sepse kërkoj bashkëpunim të ndërsjellët me qeverinë e Kosovës, pikërisht edhe me kryeministin Haradinaj, i cili shumë mirë e din çështjen e problemit të sigurimit shëndetësor që unë jam adresu atij pikërisht, pastaj kam vazhdu kontaktet edhe me Ministrin e Financave, zavenc Ministrin e Financave, të cilët janë pjesë përbërëse për implementimin e kërkesës tonë sindikale. Unë e thash edhe një herë, nuk është e kushtueshme, ata mund ta bëjnë, është në pyetje Policia e Kosovës, është një drejtë elementare. Ju e dini se Policia e Kosovës është 24 orë në operacione të ndryshme, prandaj edhe problemet shëndetësore mund të shfaqen në ato rrethana, mirë po edhe lëndimet në detyrë janë pjesë e procesit të punës. Prandaj asgjë më shumë nuk po kërkojmë nga ajo se që mund të na ofron qeveria e Kosovës një kosto të mjaftueshme për implementimin e sigurimit alternativ në këtë rast po flas, dhe në momentin që hyn ligji për sigurime shëndetësore në fuqi, të gjithë do të jemi pjesë e përbërëse atij ligjit që do ta edhe rimbursojmë, mirë po dhe do ta përfitojmë nga ai ligj. Zona Kamberi, faleminderit shumë që ishe me mua sot për të komentuar zhvillimin të shtunës që ka trazuar opinionin publik, por natyrisht edhe për të dhënë impaktin tuaj kërshi protestës së nesërme të Bashkimit Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Studia ime do të hapur. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju për të gjitha këto. Uroj që nesër protestat të ketë një honë, edhe të paktën të gjitha kërkesat e anëtarëve të sindikatës të kalojnë dhe të mos heshtin. Dhe mu me paralajmërimin e sindikatës do vazhdojmë më tutje në kronikën e përgatitur për protestat e nesërme. Çfarë planifikon BSPK-ja të bëj për 1 maj? Le ta ndjekim kronikën. Zbatimi i ligjit, siguria dhe shëndeti në punë, të njëjtë përvoja e punës 90-99, dhe siguria shëndetësore. Këto janë 4 kërkesat bazë për të cilat Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës po i fton të gjithë qytetarët të dalin e të protestojnë të martën në ditën ndërkombëtare të punës.
shkeljeve drastike që punëdhënësit në Kosovë i bëjnë, kreu i BSPK-s Avni Ajdini po thotë se duhet ju vije fundi. Ai në këtë konferencë i përmendi disa. Duke abuzuar, duke mos respektuar ligjin e punës, marrëveshjen kolektive, kontratën individuale. Pse e them këte kontratë individuale? Në kontratë individuale shkruan se punëtori ka kontratën për punë 8 orë, kurse ai punon 12 orë. Ajdini po thotë se janë të lodhur edhe nga zotimet boshe. Fatkeq, asnjë premtim nuk ka shkruar deri tani. Ju e dini për pagën minimale, Këshilli Ekonomik Social ka vendosur 250 euro. Të gjithë jemi pajtuar. Mirë po, ajo nuk është duke u zbatuar. Do me thonë, kjo është të ne pak maran që nuk vetë nga qeveritarë tanë pika se kur duhet të kryet. E aksidenti i 2 policëve në Lepens për përfaqësuesit e sektorit privat është edhe një shembull që tregon për rëndësinë e sigurimit të punëtorëve. Të shprehimi i gjatën tonë lidhur me rastin e 2 policëve të cilët parapram një farë forme janë zhdukur dhe ende nuk dihet se ku janë. Do të thotë fakti që ngjarja e parapramshit ndodhi të bën me dije se qeveritarët tonë nuk janë askund. Nuk dihet se çka do të ndodhë me trupat aty në njerëzve dhe më në fund do të thotë nuk kemi asnjë siguri të plotë se çka do të ndodhë me familjet tyre pas këtij rasti. Protesta është thirrur për orën 11 tek sheshi Zahir Pajaziti në kryeqytet. Ndërkohë 1 maj në Kosovë tradicionalisht shënohet si ditë pushimi e rekreacioni dhe parku i Gërmisë është vendi më i populluar zakonisht. Andaj Komuna e Prishtinës ka publikuar udhëresën ku bëhen ditur emrat e rrugëve të cilët nesër do të jenë të mbyllura për qarkullim për mjete motorike në atë zonë. Pika përfundimtare për lëvizjen e automjeteve përveç banorëve të lagjeve Sofalia, Tokbasha dhe restoranteve do të jetë kryqëzimi i rrugëve Nitetori, Nazim Gafuri dhe Ymer Latifi Paqarizi, kryqëzimi i rrugëve Nazim Gafuri, Xhavet Ahmeti dhe Lec Gradica, kryqëzimi i rrugëve Shpëtim Robaj me atë të Sofalis në drejtim të Pishinës dhe Parkut Gërmia. Ndërkaq Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor ka paralajmëruar ndëshkimet për gjithë ata që ndezin goma. Gjoba për këtë sipas udhëzimit administrativ është 100 euro. Shkutemi për spote publicitare zone Ozotri për të rikthyer pas pak me informacione tjera. Shndroni më tutje me Infomagazin. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës Zonja dhe Zotri për të vjuar më tutje me informacione tjera. Gjykata kushtetuese ka vlerësuar se ratifikimi i marrëveshjes për kufirin shtetëror ndërmjet Kosovës dhe Malit dhe Zi është në pajtueshmëri me kushtetutën. Këtë vendim kushtetuesja e ka marrë pas ankesës së shefit grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjufca dhe 11 deputetëve të tjerë në lidhje me kushtetueshmërinë e kësaj ujdie. Aty thuhet se pas shqyrtimit të pretendimeve të parashtruesve të kërkesës bazuar në praktikën e saj të themeluar gjyqësore, gjykata rikujtoi se ligji për ratifikimin e demarkacionit dhe marrëveshja ndërkombëtare për demarkacionin janë 2 akte të veçanta ligjore. Gjykata rikujtoi se është kompetente që të vlerësojë ligjin për pajtueshmërinë me kushtetutën si në substancën e tij, po ashtu në procedurën e ndjekur për miratimin e tij, por jo që të vlerësojë substancën e marrëveshjes ndërkombëtare për pajtueshmërinë me kushtetutën. Por për këtë ka reaguar menjëherë vetvendosja, e cila ka thënë se gjykata kushtetuese sërish nuk guxoi ta trajtoj shkeljen e kushtetutës përderisa e krahasoi këtë vendim me atë të 2013 për marrëveshjen Thaçi-Daçi për asociacionin e komunave. Në reagimin e vetvendosjes kanë thënë se verzioni se gjykata kushtetuese nuk ka jurisdiksion mbi legjislacionin e marrëveshjeve ndërkombëtare nuk mjafton se do të ndaloj për të shqyrtuar brendinë e tyre nëse ajo bie direkt ndesh me cilin do parim të kushtetutës së Kosovës. E kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ka thënë se Kosova kur nuk do të njeh pavarësinë e Katalonisë. Ai në një intervistë për të përditshmen spanjolle El País, megjithatë ka kërkuar që Spanja të pranojë Kosovën si vend bashkimit evropian. Shefi i qeverisë kosovare ka deklaruar mes tjerash se do të ishte një nder për të përshëndetur kryeministrin spanjoll Mariano Rajoy, pasi sipas tij ka shumë për të diskutuar për ekonominë apo bashkëpunimin kulturor. Homologu spanjoll i Haradinajt Mariano Rajoy kishte deklaruar se së fundmi se do të vendos veto ndaj deklaratës evropiane ku përfshi edhe Kosova, e cila pritet të nënshkruhet në samitin e BE-s me Ballkanin që do të mbahet më 17 maj në Sofje. Këtë kreu i ekzekutivit kosovar ka vlerësuar si një gjë të panevojshme.
i rikthehemi edhe njerë kërkimeve që po zhvillohen ndërmjet Kaçanikut dhe Hanit të Elezit, një interesim i jashtëzakonshëm edhe i vullnetarëve për të ndihmuar forcat e sigurisë së Kosovës dhe policinë e Kosovës dhe gjitha institucionet tjera për të kërkuar 2 policët tashmë të zhdukur, të cilët u aksidentuan të shtunën pra ndërmjet Hanit të Elezit dhe Kaçanikut dhe ranë me veturën e tyre në lumin Lepens. Arbresha Fazliu është gazetarja tjetër e Klan Kosovës e cila po përcjell nga afër zhvillimet ndërmjet këtyre 2 komunave, po e shoh që e kam në transmetim të drejtë për drejtë Arbreshën e cila po bëhet gati për të dhënë detajet tjera të hollësishme. Arbresha, çfarë po ndodh ndërmjet Hanit të Elezit dhe Kaçanikut, cilat janë të reja të fundit dhe po besoj të na shpalosësh me kë i afër në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Lidhja për juve. Kushtrim, unë jam në hyrje të Hanit të Elezit. Kërkimet ende po vazhdojnë për gjetjen e 2 policëve, janë angazhuar një staf i konsiderueshëm i policëve i forcës së sigurisë së Kosovës, janë 50 pjesëtar të policisë së Kosovës, cilët po vazhdojnë kërkimet që nga orët e hershme të mëngjesit, nga ata çfarë më thanë ata do të vazhdojnë edhe më tutje kërkimet deri në gjetjen e 2 policëve tashmë të zhdukur, po ashtu janë 20 pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës, cilët po u dalin në ndihmë policëve për të vazhduar kërkimet. Sot në orët e hershme të mëngjesit janë bashkangjitur edhe klubi i zhytjes Trepça nga Mitrovica, pra 5 antar. Këtu do të thotë hulumtimet, realisht kërkimet kanë filluar që nga ora 7 e mëngjesit dhe këtu pranë kam Liridon Ahmetin, i cili është drejtori klubit të zhytjes në anën time të Majt, ndërka që në anën time të djathtë është edhe një alpiniste, është Enisa Trena, e cila i përket klubit alpinistëve Dardania nga Prishtina, edhe ata po u dalin në ndihmë të kërkojnë 2 policët e zhdukur, janë disa antarë të këtij klubit, cilët kanë filluar të kërkojnë në për terenin malor, por do doja të filloni me zotin Ahmeti, me qenë se këta tashmë kanë përfunduar kërkimet dhe zoti Ahmeti, të lutem na trego çfarë tereni ishte në lumin cilët ju edhe i kërkuat për gjetjen e 2 trupave të policëve tashmë të zhdukur. Tereni është shumë i vështirë, uji është i rrëmbyshëm për momentin. Presëm që mos të ketë rreshje shiu që të zvoglohet ende uji të bëhet më i vogël. Na trego çfarë gjetët aty, pat ndonjë shenjë, ndonjë diçka tillë, se juve po thoni që është terren i vështirë, ka shpejtësia e rrjedhjes së lumit është e madhe, ka gur, çfarë ka në Ka për momentin vetëm gur kemi gjetur asgjë tjetër, nuk ka për momentin. Na tregoni sa antar jeni angazhuar dhe do vazhdoni edhe më tutje kërkimet, ndoshta nesër? Sot jemi angazhu 5 antar, do të vazhdojmë kërkimet edhe nesër, për orës 7 mëngjes. Si që thash edhe më herët, janë edhe një klub i alpinistëve nga Prishtina, të cilët po kërkojnë policët në terrenin malor. Enisa, na trego kur keni filluar dhe sa antar jeni angazhuar? Jemi 5 antar dhe diku nga ora 1 mbas dite kemi filluar me angazhimin. Edhe kolegët e tjerë po lishon aty, po shikojnë të terreni malor, po presin ndonjë detaj ose diçka. Në cilën pjesë po kërkoni juve? Po kërkojmë aty ku makina ka rënë aty nga vendi i ngjarjes. Vetëm me thënë pak më një 5 metra, 10 metra ma tutje. Mos po mendojmë se mos po gjejmë ndonjë detaj apo zbulojmë diçka. Kushtrim nga ajo çfarë më than policia, kërkimet do të vazhdojnë edhe më tutje, tashmë janë zhvendosur më lart, diku në dalje të Hanit të Elezit, dhe ne do të vazhdojmë që të përcjell ndoshta informacionet më të reja. Kushtrim? Arbresha, në afërsi, ku jeti të lutem edhe nëpërmjet operatorit të na shpalosësh pamje nëse gjenden ekipet e forcës sigurisë së Kosovës ose të policisë, për arsye se dëgjuam rrëfimin që 2 mysafirëve, njëri i zhytjes, tjetri i klubit alpin, për angazhimin e tyre vullnetar, por na interesojnë edhe detajet tjera lidhur me atë se
a janë aty ekipet e institucioneve të Kosovës? Kushtrim në pjesën ku jemi ne, që po besoj dhe operatori Arbeni po e fokuson, jemi larg vendit të ngjarjes, jemi në mes, diku në hyrje të hanit të Elezit. Këtu nuk ka pjesëtar të institucioneve, por doja të theksoj që më herët ku ishim ne tek vendi i ngjarjes, ku ka ndodhur ngjarja të shtunën në orët e mbrëmjes, aty ishte edhe prokurori Shukri Ashari me zyrtarët e tij për të parë, për të përcjellë nëse ka ndonjë të re. Është stacionuar edhe aty policia me stafin e tij, janë edhe 12 pjesëtar të zjarfiksve dhe të stafit të urgjencës, me cilët janë të gatshëm për gjithçka nëse do gjenden trupa, ndërkohë që pjesëtarët të FSK-s dhe të policisë dhe një ekipeve tjera janë zhvendosur më tutje, siç e thash edhe më herët, në dalje të hanit të Elezit, diku afër në kufi me Maqedoninë. Kushtrim? Cili ishte interesimi i qytetarëve, Arbresha, karshi këtij zhvillimi që ka trazuar opinionin publik, jo vetëm në ndërmjet hanit e Elezit e Kaçanikut, por gjithandej Kosovës? Në pjesën ku ishim ne atje në fillim, ka një interesim të madh të qytetarëve, por nga ajo çfarë pam, tash janë vetëm anëtarët e familjeve të dy policëve, ndërkohë që siç pam dhe siç na njoftuar realisht neve, një pjesë më e madhe e qytetarëve, një interesim më të madh ka pasur që në fillim të ditës, kur edhe kanë filluar kërkimet, na thanë që qytetarët vinë kohë pas kohë, interesohen dhe shprehen të gatshëm që në çfarë do mënyre tu dalin në ndihmë ekipeve që tashmë po kërkojnë që nga e shtuna në mbrëmje të dielen edhe sot për gjetur dy policët tashmë të zhdukur që nga e shtuna pas aksidentit ku dy policë realisht dhe vetura e tyre ka rënë nga një thellësi prej 150 metrave. Arbresha, faleminderit shumë për informacionet që na solle. Ishim bashkë me Arbresha Fazliun, gazetare e Klan Kosovës, më herët edhe me Dibrani Strefin, cilët e kam përcjellur gjatë këtij edicioni special në këtë periudhë kohore dhe gjatë gjithë periudhës së mëhershme, atë çfarë ka ndodhur në kërkimin për dy policët të zhdukur nga aksidenti që ka ndodhur të shtunën. Do ju mbajmë të informuar zonja dhe zotërinë e KlanKosova.tv, por në edicione tjera informative të Klan Kosovës, pasi ekipet do të vazhdojnë të mbesin në teren. Ne do të ndrojmë tani temë të informacionit për të folur edhe për zhvillime tjera, fokusohemi në ekonomi dhe janë biznismen nga Arabia Saudite, cilët janë shfaqur të gatshëm të investojnë në Kosovë kur kanë takuar përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës, por edhe ata që avokojnë për biznesin kosovar. Le të ndjekim kronikën. Biznesmen nga gjithë Kosova u bën bashkë të hënën. Ata i bërit tokë presidenti dhe afaristi i njohur nga Arabia Saudite, Mubadara Khalid Abdul Rahman. Arabi, cili me vete kishte sjell edhe biznesmen tjerë, u kujdes që në këtë takim të jep një lajm të rëndësishëm për ekonominë kosovare. Mbretëria e Arabisë Saudite është një shtet që gëzon pasuri të madhe natyrore dhe ekonomike e në fusha të tjera. Arabia Saudite është e interesuar që të zgjerojë veprimtarinë e saj në fushën e brendshme, si dhe në drejtim të jashtëm. Ky vendim e gëzoi fort kryetaren e klubit të prodhuesve vendor Astrid Panxhen. Kemi një popullsi mjaft të re, si dhe këta ndërmarrës që janë sot këtu, janë ndërmarrës të cilët asnjëherë nuk pajtohen me status quo, gjithmonë janë në lëvizje, gjithmonë dëshirojnë të bëjnë ndryshime dhe këta dy faktore bëjnë Kosovën shumë dinamike. Të pranishëm në këtë forum ishin edhe përfaqësuesit e qeverisë në krye me zëvendës kryeministrin Enver Hoxhaj, ministrin e zhvillimit ekonomik Valdrin Luka dhe atë të financave Bedri Hamzën. Për këtë të fundit, investimet e mbretërisë së Arabisë Saudite janë të nevojshme. Ne jemi ambicioze për këtë rritjes ekonomike, vlerësimet tona janë që rritja ekonomike do të kalojë nivelin 4.5%, ku ka qenë viteve të fundit pozitive, që u sill rreth 3.5 deri 4%. E zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj deklaroi se Kosova ka shënuar rritjen më të madhe ekonomike në rajon, derisa i pari dikasterit të zhvillimit ekonomik Valdrin Luka vlerësoi se në vendin tonë ka shumë mundësi të mirë për investitor.
19 vjetori i rënjes së herojit Ilaz Kodra u shënua me aktivitetet shumëta në Skënderaj. Fillimisht u bën homazhe te kulla e komandant Kodrës në Prekaz, ku morën pjesë përfaqësuesit politik dhe deputet, e më pas pati homazhe tek varrezat në Polack, ku edhe ndodhet varri i tij. Me këtë rast, deputetja Blerta Deliu Kodra, që është kunata e Ilaz Kodrës, tha se pavarësisht se nuk e ka njohur nga afër heroin, sipas përshkrimeve të afërmeve ai ka qenë i dashur dhe i qetë vetit, cilin sipas saj e kanë trashëguar vajzat e Kodrës. Një tubim përkujtimor është organizuar edhe tek pllaka përkujtimore në Vrbovc, atje ku ka rënë Kodra 19 vjet më parë. Në këtë ditë po ashtu po përkujtohen edhe 40 dëshmorë dhe 275 martir të rënë në këtë komunë, ndërkohë një akademi solemne po zhvillohet në këto momente. Kohës e luftës i kthehemi edhe njerë zonja dhe zotri për të parë rrëfimin e 2 komandantëve të zonës së Kosharës, Anton Quni dhe Ysem Berisha, në temën se si u kujtuan, në fakt se si u këmbyen 100 shqiptarë të burgosur me 10 serb të vrarë nëpërmjet rrëfimeve të tyre. Le ta ndjekim kronikën në vazhdim. Kjo fotografi ka një kuptim të veçantë për Anton Qunin, ish luftëtari i betejës më të lavdishme të UÇK-s, asaj të Kosharës, se ndërlidh këtë pamje me një histori të luftës së Kosovës. Ky tregon se si mori një propozim nga një ushtarak i KFOR-it për këmbimin e trupave të ushtarëve të vrarë serb me kosovarët e burgosur në Serbi. Emri i tij është Ari Shut. Ai kishte ardhur me gjithë autorizimet nga komanda e KFOR-it, duke u bazuar në kërkesën e ushtrisë jugosllave që vetë ai të angazhohej në gjetjen e ushtarëve të ushtrisë jugosllave të gjallë apo të vdekur, dhe të ndërmjetësoj apo të ndihmoj në riadësimin e tyre. E për këtë veprim të ushtarakut amerikan që ishte pjesë e forcave paqëruese të NATO-s në Kosovë, Quni ka fjalë të mëdha. Më kujtojnë emocionet e tij, fisnikëria e tij, gatishmëria e tij që sa më shumë ta shuaj dhembjen e familjarëve të cilët i kishin humbur bitë vetë në betejat e ndryshme. Gjatë kontrollimit të zonës ku zhvillua betejë e Kosharës dhe ku varrosën ushtarët e vrarë serb, erdhën edhe shumë ndërkombëtar, por Ysem Berisha thotë se pati edhe ushtarak të shtetit kundër të cilit luftoi. Mbaj mend se në një vend kanë qenë 2 kufoma bashkë. Dhe unë si gjema, se kishu orientimi tash, pak vështirësi me gjetë. Ai shkoi drejt te kufomat, mu bëni përshtypje. Si shkoi drejt te kufomat. Me atë mu më dha me kuptu se ky do të jetë i çasaj vije frondi dikon. Pavarësisht kësaj, ajo që u premtua edhe u realizua, qindra të burgosur nga Kosova u liruan e u kthyen në atë dhe. Kanë qenë befasur kur kanë dëgjuar se po shkëmbehen me kufomat e të vrarëve në Koshare, dhe tash ishte ai pompoziteti që kishim na fama emri e njohja pas luftës e madhe dhe më kanë gjetë në forma të ndryshme, kanë ardhur, kanë falendëruar. Rreth kësaj ngjarje nuk ishte ditur shumë deri më tash, me që sipas Qunit nuk e kishin të lejuar të flasin publikisht. Por tani pas gjithë këtyre viteve, ai që ishte ndër komandantët që udhëhoqën betejën në Kosharë se tregoi këtë rrëfim në përvjetorin e kësaj ngjarje përmes një postimi në Facebook. Në të, ai përmend edhe shifra ku shkroi se për 10 trupa të ushtarëve të Serbisë. Kjo e fundit liroi 100 të burgosur shqiptarë që po mbaheshin ende në burgjet serbe. Në fund të javës së ardhshme në Kosovë do të hyjnë pjesëtarë të ushtrive të huaj për të marrë pjesë në ushtrimin Shqiponia 6. Numri i tyre do të ishte edhe më i madh sikur në Kosovë kjo çështje të ishte e rregulluar me ligj. Detajet nga kronika. Me 4 maj pritet të fillojë ushtrimi fushor shumëkombësh Shqiponia 6. Në të FSK-s pritet i bashkohen edhe armatat e shteteve partnere të Kosovës përfshi SBA-n. Ardhja e tyre në një farforme përbën problem. Kosova nuk ka regulativ ligjore për lejimin e hyrjes e forcave të huaja të armatosura në territorin e saj për jashtë KFOR-in. Për Shqiponien 6, gjithçka është aranjuar me memorandume të mirëkuptimit, në të cilët janë precizuar edhe çështjet procedurale dhe teknike të pjesëmarrjes së partnerëve tonë në këtë ushtrim. Me këto memorandume është rregulluar edhe çështja e jurisdiksionit nëse ndodh ndonjë incident. Çështjet e veprimit të jurisdiksionit janë rregulluar ku trajtohen edhe rastet në të cilat eventualisht mund të ndodhë, që shpresojmë që të mos ketë asnjë implikim.
Kjo ministri ka iniciuar një koncept dokument për hartimin e ligjit që do të rregullonte statusin e forcave të huaja të armatosura në territorin e Kosovës. Pa të, FSK ka të lashe të organizoj stërvitje ushtarake për avancimin e profesionalizmit të saj, pasi shtetet e huaja hezitojnë të marrin pjesë në një vend pa siguri juridike. Secila palë dënë të ketë një siguri juridike, ligjore për pjesëtarët të uniformuar saj në territorin e Republikës Kosovës. Pikërisht për gjitha çështjet, qoftë lehtësirave të kalimit doganor, qoftë të pajisjeve, qoftë të veprimit jurisdiksionit. Në nivel ndërkombëtar, këto çështje janë rregulluar me marrëveshje që njihen si të tilla Kosova ka vetëm me Shqipërinë e Amerikën, ndërsa që nuk është antare e partneritetit për paqe. Opsioni i miratimit të ligjit është bërë për t'i shmangur marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat duhet të ratifikohen në kuvend me 2/3 e votave. Një rekomandim i tillë ka dalë edhe nga rishikimi strategjik i sektorit të sigurisë. Në krejt fund një lajm me shumë rëndësi, ujësjellësi rajonal Prishtina ka bërë thirrje për kursim të ujit pijes në kryeqytet dhe 7 komuna tjera që i furnizon me ujë. Përmes një komunikate për media, ujësjellësi ka bërë ditur se me ngritje të temperaturave ka filluar të shtohet konsumi, por edhe keqpërdorimi i ujit. Për pasojë disa lagje që janë në pika më të larta kanë filluar të përballen me reduktime, anipse prodhimi është me kapacitete maksimale. Prandaj ujësjellësi rajonal Prishtina apelon tek inspeksionet komunale që të marrin masa për ndalim të keqpërdorimit të ujit, ndërsa qytetarët ta përdorin atë racionalisht. Mbyllim edicionin e sotëm të Info Magazinës, duke ju ftuar të qëndroni edhe me tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëngjes.